Ti mirë se vjen edhe në video tjetër që shqaroj disa sa përket AdSense dhe sa përket YouTube bloggerit gjitha këtu. Ëh, uh, spori kemi dy AdSense account, kemi edhe AdSense të tjera, domethënë, po e, dy prej tyre janë që më së shumti ne përdorim. Njëra quhet për e, AdSense për content, e tjetra quhet Hosted AdSense për content. Çka do të thotë ndryshimi mes këtyre dyve? AdSense për content është kur ti ke aplikuar me një website. Nëse aplikon me një website, atëherë ti mundesh me konektue gjithë tjera brenda një AdSense account. Për shembull, ki 3 YouTube kanala po m'tever, edhe dëshiron ti konektosh me AdSense account vetëm konektimin ko nevojë, po ju edhe aplikimin. Ndryshimi mes aplikimit edhe konektimit është i ndryshëm sepse aplikimi duhet më aplikumë pri derën në aprovim të asoj llogaria AdSense, ndërsa konektimet vetëm i konekton me tu edhe pas taj dhe më thonë vepsojt i pranuat apo ju um, tani me website dhe më thonë kur të ki një adsense të plot në këtë ras për flas adsense për content që keni aplikua për mes websiteit atër websiteit mund është mishtu breda adsense account për shamëll jem kyqë në adsense account për momenti kam një website që është shtu këtë Tani nëse dëshironi të shtoni ato, nuk ka nevojë pra me aplikue. E kam një website, nëse ki më shumë se një website, nuk ki nevojë me aplikue kretë që duhet është kyqë është dhe me thonë asë nëse kanë, pas taj klikon në sites, edhe pas taj vje këtu, add website, shtë një website ri, edhe shtën websitein e ri duke morë kodin, pas të që sh, shtën websitein, shkon next, të vje kod i në mënyrë automatike prej Google, merë kodin edhe kopion edhe kalon në websitein të ujë. Kam spjegu më vedu tjera dhe mundu se se kaluat taj. Pas e, uh, ke blogger edhe mundesh me mu kyqë në blogger edhe konekton bloggerin mënyrën siq e konekton YouTube me AdSense account po një të njëte mënyrë edhe e konekton edhe bloggerin po ashtu edhe kam shkru dëmon YouTube account i konekton atu me AdSense pra o kjo është kër ju veç e keni një AdSense account edhe është tjetra për po shumë hostit AdSense për content qa do thot kjo që ti e përduar vetëm një produkt për me konektu, në këtë ras për shanallë, përdoar vetëm YouTube me konektu me AdSense, apo me apliku me AdSense. Aje quet Hosted AdSense për Content. Pra, ju kyqin një YouTube channel dhe nuk keni AdSense fore, për her në por aplikoni nga YouTube channel. Nëse pranoni, atë pranoni vetëm me atë YouTube channel, nuk pranoni me tjerë. Pra gjithë tjerë duhet pas taj ju t'i konektoni edhe duhet me prit dhejrë të të apërvon zdo YouTube channel që ju që keni, apo zdo blogër që keni. Tani kam, kam kryu kës skicën këtu, kjo është e skicës që kam kryu, pro nëse keni një Asens Account Plus si që, që kam këtu, ke okay, vejdo e marrë këtë këtu, okej. Okay. Tani, nëse keni për shkak të këtë AdSense account, që është i plot, ju mundin me post një YouTube channel, për shkak të dy YouTube channel, tre kotër, pesë e më tepër, gjitha këtu ju mundin i me lidh me një AdSense account. Gjitha këtu i lidhni vetëm lidhjen, po nuk ka nevojë edhe aplikim me bë, vetëm lidhjen e tyre. Tani, kur sot fitoni ju nga se cili për YouTube channel që keni, kuptuat nëse është monetize, a gjith, gjitha, gjitha tornat ju shku një uve drejt për drejt në asen, sepse ju gjitha kanalet, YouTube channel që keni, i keni konektuar me një atësën se kanë, në atë rrasë dhe më thonë shkujnë këtu. I një të mënyrë kur ju shtoni website 3 uh, në ato atësën se kanë, E njëta proces do më thonë shkon edhe këtu. Për shamu, vepsojti numër 1 e kim këtu, vepsojti numër 2 këtu, edhe vepsojti numër 3 këtu. Tani, ne shtuim këtë në asens, nësa provuën, reklamat fillojnë shfoqen drejt për drejt në website. Lidhim, e, o për shtuim vepsojtin e dytë, po të njëtin në asens akant që kemi, reklamat fillojnë shfoqen edhe zdo të torna që gjeneron këtë website numër dë, numër ne, edhe numër tre, gjitha pro shkujnë drejt drejt një të një Pra, nëse një atë sens uh, kemi që kemi aplikur me website, gjitha tornat që ne fituim nga YouTube, nga website, apo qoftë edhe me blogë, qoftë edhe se kemi për shamë blogë tjera, okay, këse rast, ne mundemi me konektu edhe blogët me adsense. Pra, gjitha tornat pastaj shkojnë drejt për drejt tek e, tek i njëjti llogari adsense. Po në rostin e dytë, për shumë, kjo është opcion i por që në, në e shfoqa, po në opcion një dytë tani, është pak më ndryshe, sepse në opcion një dytë, nëse keni aplikue vetëm prej YouTube channel, atëhere e, për një asën se kanë të dhju është pranua, atëhere keni pak vështërsi me shtu e blogët, për shamull, me kriju një blog edhe me konektu me ata të Edhe në këtë, besoj që duhet, por opcioni me mirë është për shamull në sensi në plot, si stashune, që keni aplikuar për mes dhe edhe jeni pranua, pas ta ju mundin me shtu tjera. Pra uja vlend keni këtë atë për content e ju atë sensë, hostit atë për content kemi shkru këtu, pra hostit, adsense për content, është kur ju aplikoni veç prej një produktin, këtë ras për flasë për YouTube e blogëri. Ndërsa adsense for content ju lejon më tej për të konektoni edhe të ledhë një tjera, e kjo është kur ju keni apliku prej një website të uj. Të mo keni website personal me pikëm, pikor, pikë mundin me aplikua, e kjo është maj rëndësishëm, sepse ju, ju, jep mundësi më të mëdhoja ë uh, nuk do të thotë që edhe në këtë AdSense account që keni krijuar për YouTube nuk ju lejon juve me shtu në ai blog. Po duhet gjithmonë me shtu bllogerin edhe ose uh, më parë, domethënë, disa muaj më parë, kur unë kam testu këtu, e kam vërejtur që thotë ju uh, aplikoni që ta bëni AdSense për content ju e ju at hosted për content. Pra më um, do më është doshë të ndryshoj atë e për në të ndryshu do me reapliku për shambull në uh, atësënës është pak e kompliku ndoshta po më ndova dhe më më përmes së skite që me spjegu pak më mirë se se dhe më është kanë proces i, i, i tërë i e, falim derit edhe i herë për ndëgjimin